O trim. Hajde. Hej, veç pak. Përshëndetje nga Pashtriku, njerëz sot me datë 13 dhjetor 2025. Këtu jemi me shumë bashkëluftëtarë të atyre që ranë në dhjetorin e 1998-ës, ndërsa tani kemi ushtarak, kemi familjet e tyre, kemi bjeshkatar, kemi nga gjitha trojet, madje kemi edhe ushtarak nga Shqipëria, kështu që gjithashtu policia ushtarake e Kosovës, të gjithë janë të buzëqeshur, disponimi në nivel, jemi në kilometrin e tretë nga Cahani në drejtim të Likejve të Hasit, vendin ku edhe kanë ra, madje këtu kemi edhe vëllaun e Rifat Mziut, Për t'u parë nesër prapë. Shihemi.